AgonLand, pamja që landodhet prapa meje, besoj se të regon shumë rreth stilit, është një pamje e cila ka një stil shumë të veçantë. Dhe nëse ndodhet një vënd i cili ka një stil të veçantë, sigurisht që atë ndodhet edhe AgonLand. Por, çfarë bën këtë vënd ka ishtë të veçantë, qëndroni me ne. Pra me ndodhet e Dionim, unë normalisht kam shumë pyetje, si jam natyrë kurioza. Dhe ti pak nga pak si bashkë themelues i Destilit, të më tregosh se si qëndron filozofia pas ti. Dhe rraf të parë, nisim që nga fillimi që është pikërisht emrin. Destil, sepse e munduar të ofrojnë diçka ndryshe, ashtë si në funksion, ashtu edhe në dizajn. Mobiljet e përdorura nuk janë të mbingarkuara me element butaforik të thoja. Nësa përket një hapësirë tjetër është ambient studimit, aty mund të studiojnë, mund të përdorin për forume të hapura, për workshope. Gjithashtu hapësira këtu përbëhet edhe nga hosteli, në të cilin një munduar që të bashkojmë një komunitet të huaj, bashkë me të rinjë shqiptarë. Diçka nga asgjëja, muret janë të rrjepura në thonjza dhe kjo ndoshta mund përdoret për herë të parë në kuptimin pozitiv, pasi duken tulla dhe kjo estetikisht është shumë e këndshme dhe besoj shkon shumë filozofisë së Destilit. Që nga fillimi morëm këtë vendin dhe këtu nuk ka asgjë. Këtu do bëjmë një hostel, këtu do bëjmë një bar, këtu do bëjmë një snack bar. Dhe tani të treja këto hapësira i keni të mbushura pasi po ndodhet Tirana Architecture Week. Si erdhi, si ndodhi, si u bë? Si fillim ishte nevoja jona për të pasur një hapësirë studimi ku mund të punonim edhe me orë gjatë mbasorës 12 ose donim një hapësirë ku të kishim internet të mirë dhe gjëra të tilla ose një bibliotekë të pasur. Vila është ndërtuar që në 1930-ën dhe për ne ishte tamam një sfidë për ne se si ta kthenim këtë hapësirë në diçka funksionale. Jemi përpjekur që të shfrytëzojmë çdo hapësirë që gjenim këtu. Fillimet kanë qenë shumë vështira për sa i përket edhe kostove të rikonstruktimit dhe të vënjes në funksion të gjithës kësaj. Me përpjekjet tona dhe me shumë mund arritëm që ta përfundonim këtë gjë dhe besoj se ka dalë diçka e kënaqshme dhe e pëlqyeshme edhe për klientët. Dhe ndërkohë kthehemi sërish tek java e arkitekturës. Sot është nata e dytë. Si çfarë ndodh në tërësi? Janë studio të reja cilët paraqesin projektet, shkombehen ide, nga vinë, janë student polis, por janë dhe arkitekt të huaj, si funksionon? Java arkitekturës është më gjithë përfshirëse, është Tirana Architecture Week, por ka të bëjë me gjithë arkitektët që janë Tiranë, jo vetëm me policianët do thoja, janë arkitektë që mund të mbaruar kudo. Mjafton dëshira atyre për të krijuar një studio, disa punë të para që kanë bërë dhe kjo është një mundësi që atyre u jepet për të treguar se kush janë, se çfarë janë duke bërë, ndoshta se çfarë gjëra tentojnë për të marrë në të ardhmen ose idetë të tyre, projektet e tyre që mund të kenë nisur. Po ndërkohë pra me ndodhë dhe qëndrimi, i cili është djali tjetër nga 4 djemë të cilët e kanë realizuar Destilin. Ka disa gjyra që ndoshta në dhe i lam pa thënë. Ajo që mua më përqeo më shumëti është që gjatë kohës që po të zyroj, qëndrimi erdi dhe tha shiko. Ka shumë vënde që realisht kryohen sepse duan të jenë ndryshë. Po kjo është një vëndi cili vërtet është ndryshë nga tjere. Po, realisht se që përshen edhe jo, realisht, apse gjitha vendet thonë që jemi ndryshe, po mendojmë me që ndryshe, ne kemi arritur me bo diçka ndryshe. Kuptimin edhe miksimin e funksioneve, edhe studion për brenda barit, që është diçka shumë e re në Tiranë, për brenda barit, për brenda pjesëve workshopeve, edhe një ndërlidhje që shpeshin edhe prezentime që po ndodhin mrapa, është diçka shumë e re për Tiranën, edhe për gjithë barët, ose si themi, jemi ndoshta bari më i veçantë për momentin në Tiranë, ose me një funksion shumë ndryshe. Kantina Verës, çfarë ka aty poshtë? Po, Kantina Verës faktikisht u bë mbasi që kemi bërë Destilin, sepse ka qenë shumë një pjesë e dëmtuar e vilës. Kantina ka gjitha pijet, domethënë alkolike si themi, nga Kosova.
Nuk është që kemi diferencu kështut, po nga që unë jam nga Rovici, edhe përdohet vera dhe rakia, jemi shumë të famshëm për këtë. Jo i shpjegon të tëra. Jemi mundu me cilë këtu, edhe në një kësishtë me bolidin. Sa më shumë bashkimin e Kosovës me Shqipëri, pak në këtë aspekt. Me thënë drejtën, më bëhë dyta herë që vi, po jam e ma gjepsur. Pavarësisht emrit, që do thot pas stil, ka shumë stil, gjërat për cilat janë kujdesur shumë mirë çunat. Është një ambient që unë jam arkitekte dhe duke qenë se jam arkitekte e vlerësoj shumë sepse është ambient vetëm për arkitekt ose e dizajnuar nga ata dhe ka një veçori, domethënë ne jam pse jemi këtu duke bërë prezantime, duke ndarë punën tona mas kaq vitesh. Nuk është thjesht një lokal apo një bar, nëse njerëzit mendojnë këtë gjë. Apo jo. Atëherë. Po. Ti nuk je arkitekt. Jo. Je një vetëtar thjesht si puna ime. Fiks. Në rregull. Që këtu po merremi vesh shumë mirë. Sa ta herë që vjen këtu? Plot. Edhe si jam arkitekt, prap, më përshëndet këtu. Muzika sa vjen e bëhet më e mirë pasi tashmë po ndodh një fest, ajo që nisi si një intervistë serioze, në një vend i cili në fakt quhet Destil, që do thot pastil, por ka shumë stil. Tashmë është kthyer në një fest, kështu që un po vazhdoj të kërcej me Nicolas Jar, pasi është një nga këngët e mia të preferuara. Ju vazhdoni që qëndroni me AgonLand që ndoshta, pse jo, mund të jetë edhe programi juaj i preferuar.